është përfaqësuesi i ambasadës amerikane i cili ka qëndruar në qoftë se kujtojmë në Këshillin Politik kur diskutoi gjërësisht për një formulë kompromisi rreth 3 ditë më parë. Duket se takimi i sotëm me presidentin është jo vetëm informues, por ndoshta është edhe një tentativë që presidenti të luajë një rol mes palëve për arritjen e konsensusit. Ajo çfarë mund të them është fakti se Partia Demokratike prej 2 ditësh ende nuk ka kthyer një përgjigje për atë që ambasadore amerikane e cilësoi marrëveshje. Pra Partisë Demokratike i duhet që të kthejë përgjigje për atë çfarë është propozuar dhe çfarë dje kryeministri Edi Rama bëri publike pikat kryesore, por edhe kryetari i Komisionit Parlamentar për Reformën Zgjedhore zoti Damian Gjiknuri dhan detaj për atë që quhet si draft për konsensus. Gjatë gjithë ditës së djeshme është ndërprer komunikimi në nivel të Këshillit Politik, pra përfaqësuesit e Këshillit Politik nuk kanë kontakte dhe nuk kanë pasur negociata, por çfarë duket është fakti se tashmë është vetë kryetari i Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha i cili ka intensifikuar takimet kryesisht me përfaqësuesit diplomatik. Gjatë ditës djeshme kemi parë me ambasadorin gjerman e gjatë gjithë kohës të paktën mund të konfirmoj nga burimi që zoti Basha në vazhdimsi ka pasur kontakte telefonike me përfaqësuesit e ambasadave pra në vendin tonë, me ata që janë angazhuar për sa i përket reformës zgjedhore. Nuk mund të themi nëse edhe dita sotme do të prodhoj pra një përgjigje nga ana Partisë Demokratike dhe një mundësi për rikthimin e diskutimit për reformën zgjedhore, apo do t'i duhet ende kohë që të ketë një përgjigje konkrete sa i përket pra asaj që u quajt si draft për konsensus. Gjithsesi duhet theksuar se palët nuk kanë hequr dorë, të paktën Partia Demokratike, por duhet pas parasysh edhe mazhoranca nuk ka hequr dorë nga mundësia për të krijuar pra një farforme edhe për të pritur konsensusin, pasi ende nuk ka një tentativë mazhorancës që draftin ta kalojnë në mënyrë të njëanshme, edhe pse dje kryeministri Edi Rama një farforme bëri presion nga salla e parlamentit duke theksuar se reforma zgjedhore është kusht i Bashkimit Evropian, është vendosur si kusht i Bashkimit Evropian për shkak se Partia Demokratike dhe opozita ka kërkuar, por kurse si nuk është vendosur si kusht konsensusi, pra është kusht miratimi i reformës, por jo kusht që kjo reformë të jetë konsensuale në kushtet kur Partia Demokratike dhe aleatët e saj janë jashtë parlamentit dhe në kushtet kur sipas qeverisë të gjitha hallkat për konsensus janë konsumuar. Everest, përpara takimit zotit Meta me ambasadoren Kim, kreu i shtetit është takuar me presidentin të Kosovës, zotin Thaçi. A dihet arsyeja e këtij takimi e vizitës së tij? Prej ditës djeshme, presidenti Thaçi konfirmohet që është në Tirana, e ka zhvilluar disa takime, të cilat pjesa më madhe e tyre kanë qenë jo mediatike, kanë qenë jo zyrtare. Gjatë ditës sotme padyshim edhe është diskutuar me presidentin, pra ka qenë në presidencë, është diskutuar të paktën nga pak, edhe pse nuk është bërë ende publik takimi mes dy presidentëve, është diskutuar jo vetëm për marrëdhëniet mes dy vendeve të krijuara për shkak të pandemisë. Kujtojmë që edhe pse Shqipëria hapi kufirin me Kosovën, ka pasur incidente dhe problematika të ndryshme të kalimit të qytetarëve të dy palëve, shqiptarëve të Kosovës dhe shqiptarëve drejt Kosovës, por padyshim është diskutuar edhe për situatën e re politike dhe për realitetin e ri politik të krijuar në Kosovë pas krijimit të qeverisë së re dhe pas nisjes së punës së qeverisë së Hotit. Pra janë zhvillime politike dhe janë koordinime politike mes dy vendeve, jo vetëm në sferën politike, por edhe ekonomike dhe sociale. Kjo edhe për faktin që Kosova dhe Shqipëria në 3 muajt e sezonit turistik njohin shkëmbim të lartë, jo vetëm të turistëve apo të vizitorëve në dy krahat, por kjo si rrjedhoi edhe shkëmbime ekonomike. E qartë. Everest, falenderoj për këtë informacion dhe raportim të drejt për Ora News. Tashmë shkojmë me përditësimin nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë në lidhje me situatën e prapjes së COVID-19. Në 24 orë regjistrohen 15 raste. Mirëdita, ju informojmë mbi situatën e COVID-19 në Shqipëri. Kanë vijuar testimet laboratorike në Laboratorin e Virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik për çdo rast të dyshuar dhe kontaktet e tyre. Njëkohësisht po vazhdon në mënyrë intensive dhe hetimi epidemiologjik nga gjithë strukturat epidemiologjike në teren.
Në 24 orët e fundit janë kryer 162 testime, prej cilëve janë konfirmuar 15 raste. 10 raste janë në Tiranë, 2 raste janë në Kamës dhe 3 raste janë në Shkodër. Përsa i përket rasteve pozitive në Kamës, janë rastet evidentuara në një ceremoni martore. Ndaj Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i fton të gjithë qytetarët të evitojmë sa më shumë grumbullimet masive, përkatësisht ceremoni martore apo ceremoni gëzimi, për të eliminuar sa më shumë transmetimin e virusit. Në spitalin infektiv janë aktualisht të shtruar 24 pacientë, prej cilëve 5 janë në terapi intensive. Një rast është i intubuar. Rreth 9% të prekurve aktiv kërkojnë trajtim spitalor aktualisht, pjesa tjetër ndiqet nga mjeku i familjes. Në vendin tonë janë aktiv 269 persona me COVID-19. 69% të prekurve kryesisht janë në Tiranë. Pjesa tjetër ndodhet në Durrës, Shkodër, Kamës dhe Krujë. Nga fillimi i epidemisë deri në këto momente janë kryer 17.500 testime molekulare dhe serologjike dhe janë konfirmuar pozitiv 1.212 raste, ndërsa rreth 75% e të prekurve tashmë janë të shëruar. Në laboratorin e mikrobiologjisë në Qendrën Spitalore Universitare janë kryer 2035 testime serologjike në personelin shëndetësor me një përqindje pozitiviteti 7%. Të nderuar qytetarë, qëndroni të kujdesshëm, ruani dhe respektoni distancimin fizik, higjienën personale, evitoni përqafimet dhe dhënien e duarve. Ju kujtojmë 2 linjat falas të Ministrisë së Shëndetësisë, 127 në urgjencën kombëtare dhe linjën e gjelbër 0800 40 40. 2 vëllezër u vranë me armë zjarri mbrëmjen e djeshme në Gramës të Krujës, ndërsa autori edhe pse u identifikua me shpejtësi nga policia, ai vion që të mbetet në arati. Një hesmëri e vjetër dyshohet se shkaku i vrasjes së 2 vëllezërve, Gramoz e Gjentil Bardhi, mbrëmjen e së njëjtës në fshatin Gramës të Krujës. Autori dyshuar, Roland Pula, mbetet në arati, edhe pse policia ka nisur prej mbrëmjes një operacion të gjerë për arrestimin e tij. Për të rënë në gjurmët e 32 vjeçarit, po përdoren dronët, ndërsa në terren janë forca të shumta policie, përfshirë dhe ato speciale Renea. Por 32 vjeçari deri tani ka mundur t'i shpëtojë arrestimit, pasi ai e njeh mirë zonën. 2 vëllezërit Bardhi, përkatësisht 24 dhe 34 vjeç, u sulmuan me armë zjarri pranë banesës së tyre, ku autori dyshuar u kishte bërë prit. Ata mbetën të plagosur rënd dhe ndruan jetë rrugës për në spital. Roland Pula, i identifikuar si ekzekutor, u largua nga vendngjarja, ndërsa makina e tij u gjetë braktisur pranë pompave të ujit të fshatit. Burimet policore thonë se shkak për krimin e rënd mund të jetë një përplasje vjetër mes 2 familjeve. Sipas burimeve vitë më parë, vëllai i viktimave ka plagosur me thik xhaxhain e autorit të dyshuar, që pra asaj kohe familjet kanë pasur disa përplasje. Por vrasja e dyfisht dyshohet se mund të jetë nxitur dhe nga një konflikt i çastit, rrethanat e të cilit ende nuk janë të qarta. Burimet thonë se 2 vëllezërit Bardhi kanë qenë të skeduar për grabitje, ndërsa autori Roland Pula po ashtu njihej si njeri problematik në zonë. Por pavarësisht situatës me pandemin, gjendja e krimit në vend mbetet sërish alarmante. Ka pasur një numër të shtuar të ngjarjeve kriminale dhe të vrasjeve. Besar Baraktari na njofton tani më hollësisht. Besar, të përshëndes, si paraqiten statistikat në lidhje me ngjarjet kriminale dhe vrasjet konkretisht? Pas heqjes së kufizimeve të vendosura si shkak i situatës i krijuar nga COVID-19, në fakt janë rikthyer të gjithë veprat penale të cilat ishin edhe të evidentuara më parë. Konkretisht gjatë kësaj periudhe më shqetësuese është fakti i rikthimit të vrasjeve, ku në vetëm 6 ditë pranë më pak se një javë kemi 2 vrasje të dyfishta, ndërkohë që përgjatë gjithë kësaj kohe dhe përgjatë gjithë vitit ndonse dhe si vjet kishim një situatë e krijuar nga pandemia dhe një izolim të qytetarëve, krimi nuk ka munguar. Për gjatë 5 muajve të fundit që nga nisja e fillimit të vitit janë regjistruar 26 vrasje me 26 viktima, ndërkohë e njëjta shifër vlen dhe për 5 muajorin e vitit të shkuar, pra pavarësisht pandemisë, për gjatë këtij viti kemi të njëjtën situatë me vitin e shkuar. Në fakt, ajo që vijon të jetë problematike është vrasjet e dyfishta, të cilët janë regjistruar për gjatë gjithë kësaj periudhe, konkretisht për këtë hapësirë kohore prej 5 muajsh në vend janë regjistruar
regjistruar 5 vrasje të 2 fishta, ku atentatet kanë qenë pothuajse në të gjitha rastet mafioze për motive nga më të ndryshme. Dhe atentati i mbrëmshëm e çon në 5 numrin e vrasjeve të 2 fishta, ndonse nga atentati i rreth një javë më parë kishin motive të ndryshme. Në fakt është shqetësuese për sa i përket rikthimit të veprave penale, krahas vrasjeve janë dhe një numër i lartë të veprash të tjera, ku nuk mungojnë dhe aksidentet apo grabitjet të cilat regjistrohen në pothuajse çdo ditë në qarqet të vendit. E qartë, Besart, falenderoj për këtë lidhje dhe informacion të përcjell tani drejt për drejt. Ndërkaq, ngjarje të rënda vijojnë edhe në Vlorë, 2 raste të vënies së eksplozivit janë regjistruar në 24 orë të fundit. Është Edi Ruçi që na jep tani detajet. Edi, të përshëndes. Përshëndetje, për sa i përket 2 rasteve të eksplozivit, Drejtoria Vendore e Policisë së Vlorës ka marrë një telefonat rreth orës 11:10 minuta të mbrëmjes. Është gjetur një sasi eksplozivi, është pikasur në lagjen 28 nëntori. Sasia e eksplozivit është vendosur në hapësirën midis kopshtit Sulodinje në lagjen 28 nëntori dhe një lokali aty pranë. Sasia e eksplozivit është pikasur nga pronari i lokalit, i cili ka lajmëruar me njëherë forcat blu të Vlorës, të cilët kanë shkuar në vendngjarje duke rrethuar territorin rreth lokalit dhe kopshtit dhe duke mos lejuar kalimtarët e rastit që të kalojnë në të. Gjithashtu kanë bërë transportin e eksplozivit pamundur që eksplozivi të plasë dhe në këtë mënyrë kanë eliminuar dhe dëmet materiale. Nga policia e Vlorës konstatohet që eksplozivi mund të jetë vendosur në trotuar ose dhe rreth një prej lokaleve të cilat gjenden aty pranë, si një formë paralajmërimi për pronarin e tyre, teksa momentalisht nuk ka as edhe një person të evidentuar, duke marrë parasysh edhe zonën e cila është një zonë periferike e qytetit të Vlorës në errësirë të plotë, por mungojnë edhe kamerat e sigurisë. Teksa mbrëmjen e djeshme rreth orës 22 në gjithë qytetin e Vlorës është dëgjuar një shpërthim i fuqishëm tritoli. Kjo gjë ka vendosur policinë e Vlorës në lëvizje dhe për rreth 45 minuta nga shpërthimi tritolit nuk kanë marrë as edhe një informacion ose telefonat emergjente se ku ka ndodhur. Kanë filluar të mbikëqyrin lagjet duke pyetur edhe banorët e zonës, teksa është konstatuar sërish në lagjen 28 nëntori një sasi eksplozivi që ka shpërthyer dhe ka shkaktuar dëme të vogla materiale. Për momentin presim dhe njoftimet e policisë për të mësuar më tepër dhe rreth rastit të dytë të eksplozivit brenda 24 orëve në qytetin e Vlorës. E qartë, Edit, falenderoj për këtë informacion të cilë tani drejt për drejt këtu në Ora News. Eci më tej, shkojmë në Elbasan, vetëm 6 kilometra nga ky qytet ndodhet kisha e Shënkollit në Shelçan, ndërtuar në vitin 1554, ajo konsiderohet ndër më të rëndësishmet, por është edhe rrezikuar. Ediciona, pse rrezikohet kjo kishë? Po përshëndetje, në fakt është një ndër kryeveprat me të cilat krenohet jo vetëm Bashkia e Elbasanit, por i gjithë qarku i Elbasanit. Kisha e Shënkollit e ndodhur në fshatin Shelçan të Bashkisë së Elbasanit, është shpallur shumë vite më parë monument kulture i kategorisë së parë, por prej vitesh për shkak të faktorëve atmosferik, pasi siç thatë ju është një kishë ndërtuar në vitin 1554, rrezikon të shëmbet dhe por mbi të gjitha dhe ashtu të zhduket edhe një pjesë e historisë së gdhëndur në muret e saj. Prej vitesh tashmë nuk vendoset dorë për mirëmbajtjen e kësaj kishe dhe prej vitesh e ekspozuar nga faktorët atmosferik, ajo është duke shkuar drejt rënimit. Ne patëm mundësi të diskutonim dhe të intervistonim priftin e kishës, i cili prej vitesh tashmë drejton meshat në këtë kishë, pasi ajo është ende funksionale dhe kryen të gjitha funksionet që ky institucion ka, por ai apelon se pavarësisht se kanë drejtuar me mira kërkesa drejt Ministrisë së Kulturës për ta shpëtuar këtë kishë, sërish lutjet e tyre nuk kanë marrë përgjigje. Edhe pse rreth 2 vite më parë Ministria e Kulturës dhe Instituti i Monumenteve të Kulturës deklaroi se do të ndërhyej për të shpëtuar këtë kishë, sërish deri në momentin që ne flasim, askush, asnjë grup inspektorësh nuk ka ardhur për të inspektuar kishën e Shelçanit.
e cila, siç e theksuam, përmban vlera të jashtëzakonshme historike, si dhe kulturore, po ashtu pasi në të janë të pikturuara afreske qindra vjeçare nga piktori i famshëm e origjinë Elbasana se Konstantin Shpataraku dhe po ashtu Onufri. E kuqa karakteristike të cilit gjendet në afresket e kësaj kishe. Është një ndër pikat e cila mund të funksionojë fare mirë si pikë turistike pasi ka potencial të jashtëzakonshëm për të tërhequr turistët, të cilët nga ata që e kanë vizituar më parë, janë shprehur të mrekulluar pasi kjo kishë është tashmë mbi 500 vjeçare dhe vlerat e saj janë të jashtëzakonshme. Por siç theksuam, mungesa e vëmendjes së pari nga qeveria shqiptare ka bërë që kjo kishë të jetë drejt rënimit. Kemi pasur mundësinë të komunikojmë me mitropolitin e shpatit të Elbasanit dhe Librazhdit, në të cilin kjo kishë është për sa i përket fesë, por na konfirmojnë se edhe pse ata kanë mundësi financiare që të ndërhyjnë, nuk i lejon shteti pasi kjo kishë është monument kulture i kategorisë së parë dhe nuk lejohet ndërhyrja në të. Këtë duhet ta bëjnë vetëm instituti i monumenteve të kulturës. Kjo përplasje tashmë vijon prej vitësh dhe kjo është duke u përkthyer në dëmtim për sa i përket infrastrukturës, por edhe vlerave kulturore dhe historike që kjo kishë përmban. Edhe banorët e zonës ashtu kjo kishë ka vlera të jashtëzakonshme, pasi shumë e tyre prej vitesh tashmë vijojnë ta frekuentojnë atë për sa i përket meshave që zhvillohen thuajse për çdo festë, por edhe për gëzime të tjera familjare. Le të shpresojmë se ndërhyrja nga Instituti Monumenteve do të vi në kohë për këtë monument të kategorisë parë. Ndërkaq, 70 punonjës të një fasonerie janë mbledhur mëngjesin e sotëm pranë zyrave të tatim taksave, duke bllokuar hyrjen për punonjësit e tatimeve. Do të jetë gazetari ynë Mark Brunga, që na përcjell tani më tepër hollësi në lidhje me ngjarjen. Mark, të përshëndet, cilat janë pretendimet e punonjësve? Përshëndetje, në mëngjesin e ditës së sotme, para zyrave të tatim taksave të qytetit të Durrësit, janë mbledhur 70 punonjëse të firmës Alp Construction të Shkozretit, e cila punon me fason me firmat italiane për llogaritë të tyre. Punonjësit ishin të problemin e mosdhënies së pagës së luftës. Ata thanë se vetëm me të 70-ta, megjithëse në kushte të barabarta, këtë pagë u kanë dhënë vetëm 5 punonjës në të tyre, ndërsa 65 të tjera nuk u është dhënë kjo lloj pagët. Dhe preteksti ka qenë sipas tyre që ditën pronarja ju ka paguar siguracionet, edhe kur ajo ka ndërprerë punën dhe i ka lënë në shtëpi fjalë gjatë periudhës që nuk kanë punuar, ato realisht nga pronarja janë paguar me siguracione. Ndërsa kur kanë bërë aplikimet, tatim taksat u kanë thënë që nuk ju takojnë sepse keni qenë të siguruara. Por mirë po, punonjësit vjen edhe pretendimin sepse edhe kryeministri tha na ka premtuar që në fjalën e tij para fillimit të mbylljes nga pandemia e koronavirusit që do të paguheni të gjithë. Ndërkohë që nuk në është dhënë paga dhe disa punonjës të tjerë në kushte të barabarta e kanë fituar këtë pagë lufte. E qartë, le të ndjekim tani edhe reagimet ndërkaq që janë marrë mëngjesin e sotëm. Kryeministri ka deklaruar që do ta marrim të gjithë pagën e luftës. Neve ndërmarrja jonë ka paguar siguracione dhe kontribute për çdo ditë për neve na ka hequr vetëm një periudhë prej 3 javësh. Tani ne edhe kemi qenë sistem dhe s'kemi marrë. Kemi dalë nga sistemi prap nuk kemi marrë. Tash ose ai nuk mba fjalën dhe del thot pralla në televizor, ose diçka nuk shkon këtu. Ne kemi për të mbajtur familjen. Ne duam pagën e luftës siç e kanë marrë ata të tjerët që kanë punuar çdo ditë, vetëm 2 ditë janë hequr nga sistemi dhe vetëm 2 ditë kanë ndenjur shtëpi, kam njerëzit e mi që punojnë në ndërmarrje të tjera, ata e kanë marrë, ne se kemi marrë. Tani Përse keni bllokuar derën e tatim taksave? E kemi bllokuar për të drejtat tona, kemi paguar tatime, un kam 18 vjet që punoj. Un dua të drejtën time, siç e kanë marrë të gjithë, pothuajse të gjithë, 86% thotë ai e kanë marrë, e dua ta marr dhon. Ne nuk po punojmë sot, kemi bllokuar punën, edhe këto nuk do i lëmë punojmë derisa ne na paguhet paga.
Se ne kemi mi fjalë jemi pagu siguracionet, po ne s'kemi marrë as lek as gjë. Ne në sigurime jemi regjistruar në datën 15 dhe ne nuk kemi filluar punë atë datë, ne kemi filluar më mbrapa dhe pra punën e kemi me ditë të pjesshme. Ne kërkojmë të drejtat tona, prandaj dhe jemi këtu sot. Kemi rrezikuar jetën tonë, kemi ardhur në punë atëherë kur Edi Rama tha shkonin punë rroba qepsit. Ne kemi ardhur. Pastaj, kur ne nuk kemi punë, që nuk na vin puna, janë bllokuar dokanat dhe ato kemi ndonjë pa punë, atëherë neve kemi ndonjë në shtëpi. Kanë qenë këto reagimet e punonjësve të një fasonerie në Durrës. Ndërsa shkojmë tani me korespondentin tonë Artin Halili, Shqipëria i ka hapur kufit me vendet e rajonit që prej një Qershorit përfshirë Maqedoninë e Veriut, por duket se do të ketë rregulla të forta karantine për shtetasit që do të lëvizin në dy anët e kufirit. Artin, të përshëndes, si qëndron çështja e qëndrimit në karantinë për shtetasit që futen në Republikën e Shqipërisë dhe më pas kthehen në Maqedoninë e Veriut. Përshëndetje, në fakt duket se po krijohet ose është krijuar një konfuzion midis informacionet që kanë qytetarët Maqedonas që vinë drejt Shqipërisë dhe fakti se sa, le themi, e marrin këtë informacion më pas tek autoritetet maqedonase. Nga disa intervista që ne kemi realizuar me disa qytetarë nga Tetova e Maqedonisë dhe që po të shkonin drejt Durrësit, na është thënë nga ana e tyre se ka pasur një rregull të cilin të paktën deri më tani nuk e kemi ende të konfirmuar zyrtarisht nëse është një rregull i shkruar apo një rregull verbal nga ana e autoriteteve maqedonase që në momentin që ata do të kalonin në drejtim të Shqipërisë do duhet të qëndronin të paktën për 3 muaj në Shqipëri ose do të mund të ktheheshin vetëm në rast se do të kryenin testin e Covidit më pas në shtetin Maqedonas. Dhe pikërisht pasi të ktheheshin në shtetin e Maqedonisë së Veriut do duhet të qëndrojnë në karantinë edhe për 2 javë të tjera pasi kanë qëndruar në Shqipëri. Kjo gjëna është konfirmuar nëpërmjet sinkroneve nga ana e qytetarëve, ndërkohë që ne jemi munduar të marrim një përgjigje zyrtare edhe nga autoritetet maqedonase, nga një konfirmim më të fundit që unë kam pasur me autoritetet policore të doganës së Maqedonisë, ata kanë pretenduar dhe kanë thënë se ky rregull ka ekzistuar për shtetasit e Maqedonisë, por që sipas tij tashmë nuk ekziston më dhe ka thënë dhe vetëm kusht që do duhet të zbatojnë shtetasit e Maqedonisë së Veriut të cilët vinë në drejtim të Shqipërisë dhe më pas kthehen, është karantinimi për 2 javë në shtëpitë e tyre. Pra, këtu prandaj thash dhe qysh se në fillim këtu është konfuzioni i cili krijohet midis informacionit që shpërndahet nga autoritetet maqedonase për shtetasit e vet të cilët futen në drejtim të Shqipërisë pas një lloj problemi deri të paktën prej datës 1 Qershor, të cilët në sinkrone ose në intervista thonë që na është thënë ky lloj kushti dhe do të jemi detyruar ose të qëndrojmë në Shqipëri ose të bëjmë testin e Covidit, por që siç dihet tashmë që testi i Covidit nuk bëhet pa pasur simptoma në mënyrë që më pas të marrësh konfirmimin nëse ke apo jo këtë lloj problemi, ndërkohë që sot autoritetet maqedonase thonë që ky lloj rregulli ka rënë. Ndërkohë që nuk e thash dhe rithem nuk kemi ende të konfirmuar nëse ky ka qenë një rregull zyrtar i shkruar zeza mbi të bardhë apo ka qenë një rregull i cili komunikoi me gojë tek shtetasit maqedonas të cilët vinin në drejtim të Shqipërisë. Pikërisht, do të them në këtë tjetrën që përgjatë këtyre ditëve prej datës 1 Qershor dhe deri më sot që shkon data 5 Qershor, numri i shtetasëve maqedonas të cilët futen në drejtim të Shqipërisë sigurisht ka qenë i pakët për shkak të këtij urdhri i cili ende nuk e dim se ka qenë verbal apo i shkruar, për të qëndruar 3 muaj ose për të bërë më pas pjesën e testit Covidit që të riktheheshin në shtetin e Maqedonisë, të qëndruar më pas në karantinë. Gjithsesi, në rast se kjo gjë do të vazhdojë të qëndrojnë në fuqi, por që sipas autoriteteve tashmë ka rënë, do të krijonte një problem shumë të madh për turizmin shqiptar, pasi askush nuk do të drejtohej Shqipërisë në rast se do të duhej që qëndronte për më shumë se të paktën 3 muaj në pjesën shqiptare. Por gjithsesi, për ta konfirmuar atë që unë sapo thash, dëgjojmë dhe intervistat që ne kemi shkëputur me qytetarët e Maqedonisë. Si ishin rregullat në Maqedoni krahasuar me Shqipërinë? Është e hapur tashmë Maqedonia? Maqedonia akoma s'është e hapur se ka shumë të infektuar. Mirë po ne kaluam me dokumente. Për 3 muaj nuk kena drejt hyjnë në Maqedoni. Në qoftë se do hyjmë mrena 3 muajve duhet bëjmë test në Shqipëri, po të kalojmë Maqedoni. Pra ky është rregulli që ka vendosur Maqedonia, për 3 muaj nuk do kthehen. Për të kalojmë Maqedoni duhet prim 2 javë karantinë. Maqedonia unë punoj në Shqipëri punoj. Çfarë punë bëni në Shqipëri? Direktore. Pra keni ardhur për sezonin e plazhit?
Jo, punojmë gjithmonë me leje qëndrimi. Me leje qëndrimi. Po vini në çdo kohë vitit apo vetëm këtë sezon? Jo, ne punojmë gjithmonë për tash si u mbellën kufete, ne u skemës kishim mëse me Edhe ju me të njëjtin dokument nuk ktheheni 3 muaj? Jo, unë se jam di kolega që punojnë. Punojnë një muaj njëri, një muaj tjetër, por tash këto në Maqedoni ata nuk e drejt që është 3 muaj ditë, kupton? Po me bë testin mund të veshën mbas një muaj, mbas 2 javësh, kupton? Duhet testin ta kesh edhe. Po testi s'mund të bëhet pa pasur simptoma. Po simptoma s'kenë, ne po vesh ato që ja futin kot. Shohim tani të tjera zhvillime të ditës. Flavio Tosi, kryetari i Bashkisë së Veronës në Itali, konsideruar si një shembull që duhet ndjekur nga Erion Veliaj, është ndaluar me akuzën e korrupsionit si pjesë e grupit mafios Ndragheta. Mediat në vendin fqinj shkruajnë se ndalimi është realizuar pas një hetimi të gjerë ku janë shoqëruar dhe 3 persona të tjerë. Një nga personat të cilët prej kryebashkiakut Erion Veliaj është prezantuar si personazh që duhet marrë shembull është edhe Flavio Tosi. Në vitin 2016, Veliaj e konsideroi kryebashkiakun e Veronës si histori suksesi. Një ndërmarrje publike e Bashkisë Tiranës dhe Bashkisë Veronës do të menaxhojë në pjesën qendrore të Tiranës së gjithë çështjet e pastrimit. Pas kësaj deklarate, i zgjedhur i Partisë Socialiste u akuzua nga opozita si bashkëpunim me mafian, pikërisht për pastrimin e mbetjeve. Il vostro amico Tosi si dimeta. Sigurisht, si gjithnjë, Veliaj e konsideron sulm nga ata që nuk ja duan të mirën Tiranës. Sot mediat italiane i kanë dhënë bujë lajmit të ndalimit pikërisht të Flavio Tosit, i cili akuzohet për disa vepra penale që kanë të bëjnë me pastrimin e mbetjeve. Krimet e hipotezuara nga ky hetim janë pjesëmarrje në organizim mafioz, mashtrim, riciklim, zhvatje, trafik droge, korrupsion, konkurrencë pa rregullt, transferim mashtruesi të mirave materiale dhe faturave false. Nga dokumentacioni i dosjes hetimore, Flavio Tosi akuzohet për pjesëmarrje në përvetësimin e fondeve të shpërdoruara nga ish-presidenti i kompanisë komunale të mbetjeve urbane Andrea Migliorazzi. I vënë arrest shtëpiak e për një shumë jo më pak se 5.000 të përdorura për të paguar faturën e një agjencie investigative hetimi për një shërbim që në të vërtet nuk është kryer nga AMIA, por për interes të Flavio Tosit. Së bashku me Tosin janë edhe 23 persona të tjerë të grupit të rrezikshëm Ndragheta. Një shenjë alarmi kjo që duhet parë edhe për rrjetin e bashkëpunimit në Shqipëri, ndërsa kryebashkiaku i Tiranës pritet që të mos reagojë ose të hidhet në sulm duke fajsuar sërish opozitën apo mediat për lajmet që publikojnë. Lumilana është kthyer në një makt për banorët e kryeqytetit pranë zonës Unazës së Re. Mbetjet urbane vren përgjatë ndërsa askush nuk kujdeset për t'i larguar. Bashkia e Tiranës shpenzon miliona euro për mbrojtjen e mjedisit dhe për pastrimin, por duket se sërish gjithçka është për të reklamuar qendrën dhe zonat nga ku kryebashkiaku kërkon të dërgojë lajme të gatshme. Por vetëm pak metër nga qendra, situata është ndryshe. Pallatet që duken pas meje janë tek fusha aviacionin. Aty kalon dhe një pjesë e lumit Lana. Përveç se gjithë kjo pjesë e lumit Lana nuk ka një shtrat, por thjesht derdhet në rrugën që ka gjetur ndër vite dhe bashkia nuk është kujdesur për atë, sot kemi ardhur pikërisht në këtë vendin këtu për njoftuar kryetarin e bashkisë që bëhet kërdia me plera. Kosha nuk ka, të gjithë plerat hidhen këtu, askush nuk i pastron dhe përveç rrezikut të infeksionit po ndotet lumi. Prej vitesh, ky segment i Lanës është lënë në harres nga Bashkia e Tiranës, edhe pse kalon në zonë të banuar, këtu hidhen mbeturina dhe prej kohësh edhe Bashkia nuk kryen pastrimin. Era e fekaleve është kthyer në makt për banorët e zonës, edhe pse kryetari i bashkisë ka premtuar që këtë do ta bëjë zonë model. Investimet janë inekzistente. Madje nëse për këto pamje nuk do t'u tregojnë se janë në Tiranë, pak kush e bën dallimin me një zonë të thellë rurale. Në botë vazhdojnë përpjekjet për gjetjen e një vaksine kundër koronavirusit të ri, por një përqindje e konsiderueshme e qytetarëve në disa prej shteteve më të përparuara të botës thonë se nuk kanë dëshirë për ta provuar atë. Rreth 2/3 e gjermanëve janë gati të vaksinohen kundër koronavirusit të ri, ndërsa francezët janë më hezituesi në një vaksine fillestare. Këto rezultate u publikuan të premten si pjesë një sondazhi me 1000 persona në vendet e Gështatës.
Në Britani, Kanada, Francë, Gjermani, Itali, Japoni dhe SBA. Në Francë, vetëm 58% e njerëzve të pyetur thonë se i besojnë vaksinës anti-Covid, përqindje kjo me ulta mes 7 ekonomive më të avancuar të botës. Në Gjermani, 67% të intervistuarve thonë se duan të vaksinohen, ndërsa më të predispozuarit janë italianët dhe britanikët, përkatësisht me 74 dhe 78%. Qëndrimet kundër vaksinave, francesët i shprehin edhe për sa i përket vaksinimit të fëmijëve. Vetëm 56% e njerëzve në Francë thonë se padyshim apo ndoshta do i vaksinojnë djemtë dhe vajzat e tyre. Kjo përqindje arrin në 64 në Gjermani, 73 në Japoni dhe 74% në Britaninë e Madhe. Në treg aktualisht nuk ka një vaksinë për publikun kundër koronavirusit, por shkencetarët po garojnë me njëri tjetrin për ta krijuar. Një samit global për vaksinat të njëjtën zgjati 3 orë gjysmë dhe rriti të mbledh gati $9 miliardë për financimin e vaksinave kundër sëmundjeve infektive në vendet e varfra. Samitin e drejtoi kryeministri britanik Boris Johnson, ndërsa në të morën pjesë në mënyrë virtuale